Ja, treshja, që do mbajmë për thyer vëmendjen e njerëzve deri në spektaklin e së shtunës, Armaldo Luiz Cristi, një treshe, një nominim shumë i fort, i cilësuar i till dhe i kurdisur nga Luizi, shpat. Unë si që edhe e thash pak ma herët, të këdhimbja kokës thash mos, pa i edhe e ka boat mendimin e vetë për me e fut këta dy. Për te sa nuk funksionoj herën e parë nominimi për këta, e ka me Armandën duke të këtu, sepse për Kristin thot kështu, nëse e ka logiku që Sabjani do dalë këtë javë, sepse s'ka që e me tepër, e ka pak ma sigur sepse një publiku e dën një qift aty mbranda dhe nuk mund të andojnë Kristin edhe Kejsin këtë rast. Ka thonë për e bëj këtë pjesë, tu i ditë regula që nuk gudzon me fut atje dhe me fol pa mikrofon, njerë ishte Kristi pari, pas taj Armaldon, edhe psa e tha që komendu që nuk është kjo pjesë sepse mikrofonat kanë qenë ndezur, gjithës e se mendimi jam është që këta ka bo me mendim të plot. Edhe nëse ka qenë rastisht, prapë se prapë ka funksionu, se ka thonë nëse funksionon, okej, në regull është, mendimi jam. Gjithës e se kjo ka qenë strategia. Hajdimi e planifikuar, apo? Jo, absolutisht për mua jo, nuk ka lidhje fare, vetëm pas ju morë vendimi e shqiti si strategjit vetën Luizi, sepse për para se të ledzoj zarfi i matë, në momentin që Del Sabjani e takon Kristin dhe jo pron Alianz, dhe i thot, tashmë ne dy qifte, unë kjarë ati dhe Kesi, jemi të gatshëm, të shkojmë të katër në finalet, të nëzirim të gjithë bashkë, a jeti aleati im të dhe i zjati dorën. Pra, ti, një njëri që të nëzirë është jash, nuk i bën një propozim për aleans shumë pak para se kjo gjithë ndodhë. E ka me Armaldën, mos harë. Po, jo, unë me dojë që Luiz ishtë në këtë rast u shqitë si strateg, por në fakt kjo nuk ka të thotë farë, nuk është strategi e ti. Ati erdi për 7 kjo loj nominimi dhe tha e kryova unë si strategi. Duke pas parasysh që e din pjesën e favorit që e kanë për Luizin, këtë gjithmonë kër e thot për dikë, dijeni që ka me qenë mbrojtje. Kristin këtë ras ka me qenë mbrojtje, sepse është stolën pikrisht për maestrën. Ta keni sigur. Pra, eshe si sulën dedikuar Armaldon. Sepse ishte herën e parë nuk mujti me nëzirë, e shfrydzoj rastin e ditash. E ka planifiku gjithën dhe ka planifiku shumë bukur, sepse kutia Pandorës e ti ju doqë, edhe aji në nërreshta e tha dje kur e pysnin pse bone, mua mu doqë kutia Pandorës, se për këtë arsye kryova një kutin tjetër, një një tjetër për të nëzirë njerës në nominim, ata që unë doja ti provoja. Me Olta nuk më vinte, dhe nuk ishte se si qytën banjë me Olta vetëm me një grua, se dhe ma të dëmohë mund provote, po e shifte që është pa mundur dhe nuk është e hishme, dhe këshu, ju zëllën së kutin e Pandorës me këta të dy, dhe vetën e vetë. Dhe më ndoj që ka pas komplet të planifikuar. A i djarë nga më gjesin darë, vetëm bën plane, si të fitoja të Big Brother, dhe a i nuk e di që ka fitu që sot. Jo, nuk e ka fituar a i, akomas. Dhe kjo problem i gjithve që po futësim qetsora, më zirim, futësim fitusë, më zirim tjere, prap për të bo pak garë, sepse shumë e shumëtuar në një produksion kur fitusë i shpalet 3 mujë para se të maroj. Unë kam pas raste vetë që kur vini në Miss Universe, dhe ka artë resi se dini dhe ishte fitu se ishte shpalë pa bogarën fare. Sepse dije që ishte shumë diferent se madhe me konkurentet e tjera. Dhe në të rast është fati që kjo është izoluar dhe nuk e di që gjithë Shqipëria po vlo për Luisin dhe ta themit vërtetën atë që fa ka. Unë nuk është jam simpatizant i lojës ati, apo unë e kam Mikesh Sholtën edhe më bështes të dyrë. Atër nuk që nga gjithë Shqipëria. Jo, unë jam që ta fitoj, për nuk është e kam pas mikë për pare se ta shifja aty. Unë ta kesh edhe mikë edhe prap të unë e kam Mikesh Sholtën dhe prap o them që kjo djallë nuk e di nga koma dhe lodhet për ta fitu. Po ta dinte që e ka fitu, nuk ishte lotë ka shumë. Nuk dhe lotë mundje ka shumë. Me gjitha të, jo i ka thënë jam i bindur se fitoj, Madja. Jam shumë i bindur që se fitoj. Ja, Fatmira, di gjithë dhe Diolën e ka në fjallën. Shumë shkurt që Luizi ja ka bërë Ben Armaldos që përra 3 javër që kur isha unë brënda, do me thënë, sepse e ka i quajtu në një farë forme ishtë dukur si mos mirë njohje. Në një farë mënyre e merte, e mbronte, e bënte favorit, kundrejt publikut, pastaj kur nuk ishte mirë njohës, ose kur zihej Armaldo dhe ofendoj nga fjallët që i thoshte, zihesh me të, dhe në momentin pak përpara se të dilja unë, e di që ka qenë shumë i natosur, i gjindosur në raport me Armaldo, në këshu që unë e ka menduar që është një hakmarje, këshu në pjatë të ftohtë. Po të mira, hakmarje në pjatë të ftohtë, thot Diola. Kam qenë fatë, të mos nërpritim të që mëndim dhe... Po, të lutem shkurë, të nuk bjeri kokës. Pa, atëherë, për mu, kohen thjesht në kodrin e lojës.
Luisi është në masa, unë e njo, është për aty në personave që si njëtën e përdiqme, pur e fal, një person e fal dhe nuk e rikëthej, dhe nuk po vend zemën e Luisit për me rujtë u rejtje për të program. Do të këthejm pak mrapsh të kutia Pandorës. Me të vërtit, Luisi e priti shumë kutin e Pandorës dhe me shumë të drejtë, me më në djerë një nga tre lojtarë e tjerë që janë që në fillim dhe që shiten se pretendinta. Dhe është e drejt ati se të janë kuadin e Luisit. Dhe on tërsa ku dhe Luisi është nga ata persona që kalon ma shumë. Ne edhim nga njësi dhe ndarë, ka pas bilin nga ato që thoshin, si që më goja i herë, fajtishte që e gjdo moment ishte atë që kalon shumë, sa gjithë nga lënë gjithë punë për me në gju Luisi. Luisi bën shaka, Luisi këno, Luisi tërgën Barcelona, tërgën gjdo gjabë dhe ki që amem nga Luisi. Mirë po, Luisi duke dit edhe se që kalon normal, për të është gjdo gjabë të më kuadre në Lois. Dhe Luisi duke pasi kutia Pandorës në Hidoni, dhe një gjo shumë të shpejt, shumë të bukur, dhe pa shumë lodhje, dhe e mëmëri aty për aty, për mu është aty, aj me të vërtit e shqipje ashtu pa për mu, ajo është vetëm një gjo që i ka në sekundat e fundit. Të thosh me sa unë e njëf Luisin, Luisi ka një shpirt aq të madh, sa aj... Po jo, një sekund, Fatmira, se edhe vetë në analizën të ndë t'i thua. Ajo shumira ka bërë, aje dënë shumë faktikisht personalisht. Në qësa e ka bërë me vedije... Jo, edhe të analiza që bëmë vetë Fatmira, duke e lidhur me faktin që i doli huq në një loj kuptime kutia e Pandorës, pra në qësa e njësë analizën nga kjo, i bie që e ka menduar dhe këtë të dytën, dhe është në të drejtë të vetë, në loj të vetë dhe ta mendoj. Êshtë kjo që dhote e dipse, pëse duhet a justifikosh? Ajo është aqë lojtarë sa në gjdo sekund është në alert. Qa të keqë ka në qo se e ka planifikuar? Jo, se më dojë se ka planifikuar. E ka planifikuar dhe ka bëmirë. Se, qa të keqë duhet ka ishtë në qo se... Ma dhe ka qua në limitet e rizikut, sepse ka thyrë regula dhe vetë dhe mund shkonde edhe më keqë historia. Ka ken atë aty qasme, sepse i ka hy, ka gjithë Luisi, atë Kristin atë, dhe i ka ideja momentale, thash, Luisi nuk pas të të po ti mendon që Luisi gënjen tani, se Luisi thot dhe jo, unë kam, edhe më duhet një Luisi, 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 jo, nuk është, sepse... Ta një ofë njështarë, ofë pakmarës, dajnë në... Fakti që Luisi planifikon nuk e bën njëri pazemër, a? Ja, një sekundë se ndërpritet duke që në Skype, ta digjoj. Edhe një fjalin nga fillimit lutën, Fatmira, se ndërpritet zëri. Atjer, unë, Bjeta, bilone kam kërku, ndoshtë, por kam thonë, mjë këtë mundësia me diktu më shumë për Luisin. Luisi është nga ta persona që edhe nësi grijesh me te, edhe nësi thu diqka, ma 10 minuta shë e ko haru, ka një shpirt, aqë të malë. Po, jo pra jo, një sekund, Fatmira, tu e ka thonë veta i, a i e ta vend, që se ti arroni, ta kjarës, unë nuk arroj. Unë të kjo janë fjallët e ti. Atër që do gjonë ko adin e Luis Bjeta. E ka ngritu gjithë Shqipërinë në kam dhe bravo i qofë. Kjo nuk e bën një njëri pazemër. Edhe unë dështë shumë forë që është njëri fantastik. Në momentin që ti përdora do... Bravo i qofë se ajo është inteligencë më vete. Dakor, është bravo i qofë në qofë se ti... Në qofë se ti me ato që... Ke një huri, ke informacion që janë regula që nuk duen shkelur e fut tjetëri në Gratsk? Kjo është bravo i qofë? Jo. Kjo nuk është bravo i qoftë, me gjitha të neve kemi pare edhe shkelit të tjera, ka dhe një gjëbjeta, që ne kemi pare edhe një loj, e të themi, tolerancë të produksionit, në qoftë në disa shkelit që kemi bërë, qoftë e kë pjesa e bullizmit, qoftë e kë fjallët e rënda që mund të kemi të njëri tjetrit, dhe se cilin nga ne aty brënda duke qënë edhe në aty trysni, në aty presionin, në një farë forme nuk, do me thënë, nuk e dim deri ku është limiti, le të themi, dhe themi, oke, hajti ta shtymë, ta zirojmë këmbën edhe pak, ta bëjmë edhe një hap tjetër. Pra ndaj, nuk e shikoj këtë si një loj, le të themi, gabimi. Aje ka provuar, e ka bërë, i ka ejtur, edhe, ja ka dalë. Përsa ko ti thua që unë e kam parë këtë skem, nga dikush që ka fituar jashtë, pra të regon vedije të plotë.
Nuk tregon që nuk e ke ditur riskun. Po pra, po rregullat e produksionit janë ndryshe në vende të ndryshme dhe un prandaj thashë që në fillim, që kur është bër Big Brother, le të themi që produksioni ka qenë pak më zemërgjer ose pak më tolerant kundrejt neve, tolerant kundrejt kemi ne me kemi shkelur disa rregulla. Dhe nuk ka qenë një individ, po keni qenë gjithë të parë, absolutisht të pothuajshëm. Ne kemi gjithë dhe jashtë. Këtë po nuk e di, diol që nuk mund ta heqësh mikrofonin. Po e dija që mikrofoni nuk duhet të hequr, duhet të mbajë gjithmonë. Nuk mund të, nuk mund të ndalet. Pra, e dija që në fillim. As më pak më fut në ato ambiente ku është rregull që. Po ata thanë që nuk e hoqë mikrofonin, thjesht nuk lejoje prezenca dy më shumë se një personi në tualet. Po pra, arsyeja ka qenë pro kjo se është e menduar me fut dy persona në tualet, dera duhet të jetë. Nuk e di sa keni vetë detajin kur lyp ke Luizi me ditë sakt pjesën e zarfit zi. Aman tregom se çfarë është ajo zarfi zi. Mirë se kishte imagjinuar situata nga më të ndryshme. Dhe ndoshta dhe e ka ditur që nuk del. Mbase dhe ka thënë okay, po luaj po luaj. E ka ditur se ka bu. Ky veten e ka shtyr aty. Krisin po ashtu sepse Olden s'ka mujë siç e potencuam edhe pak më herët. Edhe ishte shumë të tonga. Ky nominim i konfirmon vetes shumë çka. Patjetër, unë jam shumë e bindur se do të shpëtojmë këtë nominim. Por si shkon sipas teje, Armando, Luiz, Kristi? Do dali Armando. Un kam thënë që në fillim ja kam thënë edhe kur kam qenë aty brenda, për lojën që e ka bërë për mua ka qenë një lojë pa personalitet, pa karakter. Do me thënë, është përpjedhë kur pak mirë me vjerë, mirë me burin, pastaj në anën tjetër ka parë dhe pak mos mirë njohje, ne më të lojë gjithmonë. Ju keni qenë vetë aty brënda dhe nuk është fare hishme të ushë pa personalitet një buri 27 vjeqarë në një studio televizive dhe pastaj ankoni pse juve ju shkryjnë komente me profile false ose negative. Unë emër të lojës ashtu e kam vënë. Po patjetër. Ai ka qenë i pa stabilizuar, i pa përqendrim, pa orientim, ka qenë pa orientim, po tu dalesh në një top channel dhe tushti gjithë kjo zonë, tush për një zotëri tjetër, pa personalitet buri botës. Ne emër të lojës, e kam thënë, e kam thënë edhe brenda shtëpisë. Po mirë, ashtu më është dukur mua. Unë bëj përgjegjësi për fjalën time dhe ja kam thënë momenti që ja kam thënë në sy. Momenti që ja kam thënë në sy, mund ta them edhe këtu. Tani, këtu në Big Brother, do flasim me rrallë, me edukat, me qetësi. Do po të them që ai djalë nuk ka ditë me lut, nuk është përshtat me lojën, ka qenë i pa vendosur herë të njëjtë tjetër. Një kundërpyetje, që kam Edi Diola. Kjo që thoni ju i pa orientuar ose mirë dhe këtej dhe andej, nuk është edhe kjo në kuadër të lojës një strategji? Po padyshim që është në kuadër të lojës, edhe unë në kuadër të lojës duhet quajtur i pa orientuar, i pa organizuar. Ata personazhe më kanë quajtur si një viktimë. Bazo shumë i qartë. Ne si publik na pasi pa qartë. Kto që kanë qenë Marina nuk e di se e kanë pa. Ne kemi pas pa qartë, pa vendosur, pa mbase po bën lojë, kemi qenë brenda ndoshta dhe un jam parë si një lloj, le të themi nga shumica e personazheve aty e kanë përmendur dhe fjalën që Diola bën viktimën. Edhe kjo nuk është as pak e hijshme të thuash se Diola bën viktimën, por në emër ta nuk është e hijshme, por gjithmonë në emër ta asaj lloje që kemi qenë aty, neve i kemi thënë të gjëra për njëri tjetrin. Rallë parë që dalin aty dhe lejojnë gjithë publikun të bëjë gjyqin, të votojnë dhe i kanë dhënë jetën e tyre, kanë dhënë jetën e tyre. Prandaj të thash që toleranca e produksionit ka qenë ndoshta pak më e madhe, po më fal. Po të për këtë gjë, po them për të komplimentoj ty, shpatin, edhe gjithë ata që kanë qenë aty brenda, se ftesa ka dhënë shumë personazhe publik dhe nuk kanë pas kurajën tuaj. Po. Bravo ju qoftë për gjithë iniciativën, për gjithë ditët që keni nitë Marina dhe që e bëtë këtë program më të pamin në rajon. Në absolutisht ka qenë është një program jashtëzakonisht i pamë që po i penalizoni diskotekat, jetën e natës, restorante, ti morën çaf gjithë dynjan të parë. Kjo s'është për qeshur. Kjo është për qeshur. Kjo nuk është për qeshur. Jo biznes. Luisit, Oltës, gjithë në radhë aty, gjithë protagonistët. Edi, kush del? Dhe t'jeni sa më të dashur, po bëj tirë publikut i doj sa më shumë se kena frikë me Sha Oltën. Kush del? Na po kujtën se çfarë. Del Armando me titullin Mr. Big Brother, si që adham, maestro. Maestro. Shpat, si pas teje? Ka dhënë kom frikë që është maestra, sepse tu e ditë sulmin se si e ka pas për të. Po besoj që gjatë ditëve që do ndodhin në fillim... Mendojnë që do tjetë i orientuar edhe atë publiku fansa dhe Luizi drejta Armando. Kur ka dalë e Sabjani, kështu që po ditë për kë ka, dhe më dhënë vrehet, ashtë qarë është që ka me maestra. A e donë shumë si person, sepse kanë qenë bashkë shokë dhe kanë qenë pjesë masë dhe në Eurovision, po ka pjesë alojës e donë jashtë. E do jashtë. Jetona? Vështirë të them, sigurisht mes Armaldos dhe Kristit, po fakti që Kristi doli herën e parë, ishte më pak i votuar se Armaldo, mbase më bët besoj që mund tjetë sërish rezikuar kësaj herë. Fatmira e fundit, si pas teje, si e nuhat shkodranin tëndë?
Po dalin të shumë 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 të fuqishëm e shumë fitus, që ditën e parë që del, kush del, kush del? Ku kam thënë që hyri qershia ditor dhe tani do shojmë Big Brother. Dhe për mua unë mendoj se mund dalë vetëm ai që është më rrezikuar. Kush? Maestro. Maestro, më falë se nuk e kuptova. Maestro, mirë, e gjitha kjo konfirmohet të shtunën, ndërsa do t'jenë rezultatet. Si? Pra pa pun të shtunën lokalet. Ndërkohë që flasim për këto, Jetona Kocibelli ka patur një ndodhi të vogël, po nga ato të lezetshme dhe për të shënuar. Nuk ishte e vogël. Nuk duhet të flasë për vetë, më pjetë a besoj, por një regjizor, aq i madh që bën ripost atë komentin të? Ishte një ngjarje shumë e papritur për mua, sigurisht bërë fjalë për Darren Aronofsky, një gjendje në botën e kinemas, sigurisht një ndër më të mëdhenj që është aktualisht gjallë edhe që prodhon dhe jemi shumë të lumtur për këtë. Triumfues në The Whale, ku sigurisht që u ndërrua me statujën e aktorit më të mirë protagonist, pikërisht aktori që luante rolin e një mësuesi obez. Dhe sigurisht që unë pasi postova fjalimin e tij që revista People në fakt kishte publikuar një fjalim shumë mallëngjues ku ai thoshte që isha pa punë për një kohë shumë gjatë, Aronofsky më hodhi litarin e shpëtimit dhe më mori në bord. Dhe unë thashë merita i takon vërtet regjizorit dhe bëra një mention dhe bëra dhe një postim në gjuhën shqipe për më tepër. Ishte në gjuhën shqipe. Se ta dija unë do kisha bërë një tekst në anglisht si zonjë. Edhe vetëm kur shikoj ripost, aty kam gjenur e shokuar dhe madje kam marrë mish në telefon dhe 5 sekonda qetësi totale, nuk po e besonte askush. Edhe unë po e kontrolloja 2-3 herë, është e vërtet apo jo? Po në fakt ishte e vërtet. Dhe ka qenë një nga lajmet më të lexuar në webin e Top Channel. Fatmira, falinderit, Shpat, Jetona, Edi, Diola, juve që na ndoqët bashkë, jemi nesër këtu ku si gjithmonë ka veç një ftesë në orën 5 Top Channel.